Po të ndalemi tani tek aktualiteti politike konkretisht tek aksioni i opozitës. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike përmbylli takimet në Strasburg ku tha se çoi shqetësimin e opozitës për korrupsionin dhe krimin në Shqipëri dhe rrezikun që vullneti i shqiptarëve të deformohet në zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Përgjatë 3 ditëve figurat kryesore të Partisë Demokratike patën takime me eurodeputetët. Por për të folur më gjërësisht rreth këtij aksioni, unë do të kem në një lidhje të drejtë për drejtë deputetin e Partisë Demokratike Ilda Dori. Ju përshëndes zonja Dori. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Për të ndalur tek takimet, do cilat ju keni realizuar përgjatë 3 ditëve në Strasburg me eurodeputetët, a mund na thoni se çfarë prodhuan këto takime dhe cilat kanë qenë reagime që ju keni marrë nga kjo fushatë e bërë përtej kufive? Reagimet kanë qenë shumë pozitive, impakti ka qenë shumë pozitiv. Ajo çka ishte qëllimi pra nison atje ishte pikërisht transmetimi i atmosferës politike në Shqipëri, diku ku të dëgjohet jashtë përtej kufive, pra dhe nuk kishte vend më të mirë se sa para Parlamentit Evropian, pjesë e cilit ne duam të bëhemi dhe pjesë e Europës, pra të integrohemi në Bashkimin Evropian. Kështu që qëllimi ishte të ngrem zërin, të çojmë problemet që ka sot në Shqipëri, shkelja e kushtetutës, mos e respektimi opozitës, shkelja dhe revanshi që ka bërë majoranca ndaj gjitha organeve kushtetuese vend, siç është rasti më i fundit i vendimit gjykatës kushtetuese për Olta Gjatshëm, veprimi me dy standarde kur vjen puna për deputetët e saj dhe për deputetët apo përfaqësuesit e opozitës, të cilët sot disa prej cilëve janë të privuar nga liria, përmend këtu zotin Berisha që është kryetari i Partisë Demokratike, përmend rastin e zotit Saliani, i cili gjithashtu është duke vuajtur një dënim në mënyrë të padrejtë dhe e them këtë me bindje të plot, sepse nuk mund të denoncosh krimin dhe ndërkohë që kriminali është duke vuajtur dënimin, pra është e vërtetuar që ai është kriminal e ka bërë. Ndërkohë që denoncuesi duhet gjithashtu të vuajë. Zonja Dori, si u rezulton? Ishin në dijen e eurodeputetët për atë që ndodh në Shqipëri në vendin tonë dhe për të gjitha këto problematika që ju përmend. Ishte mjaft aspekte të realitetit shqiptar që ishin të panjohura për sferën ose për arenën ndërkombëtare, flas në Parlamentin Evropian, sepse në fund fundit Rama së bashku me qeverinë e tij me pushtetin është investuar jashtë mase në në propagandimin e një Shqipërie ndryshe nga ç'është në realitet. Ky investim, kjo propagandë, kjo fasadë që i ka shitur gjatë gjithë këtyre viteve vazhdon të shesë ndërkombëtarëve, nuk i ka lejuar ata që të njohin drejt për drejtë çfarë ndodh në Shqipëri, se si është sot ekonomia, se si është sot respektimi i ligjit, se si në të gjendë sot drejtësia etj. Etj. Dhe ndikimi politik në ta. Kështu që ky është qëllimi i pranisë tonë atje, nuk ishte në gjë e zakonshme, prodhoi impaktin që ne prisnim dhe që ishte mjaft pozitiv. Kjo është e rëndësishme të ketë prodhuar impaktin për të cilin ju shkuat atje. A ishte kjo forma më e mirë për të protestuar edhe për të kërkuar zgjidhjet e munguara? Si e mendoni tani pas përfundimit të 3 ditëve aksion? Kjo nuk ishte një protest, ishte pjesë e një fushate sensibilizuese. Pra protest paqësore, demonstrative, më shumë se sa po themi se çfarë mund të jetë një protestë reale. Po e përcaktoj si protestë vetë angazhimin tuaj, por një formë protestimit për problematikat në vendin tonë. Ajo produkti ishte ai që ne prisnim. Pra sensibilizimi, vënia ndjeni, kthimi syve nga Shqipëria, ka pas mjaft interes edhe nga mjaft eurodeputet cilët kanë kërkuar takime me grupin e deputetëve përfaqësues të opozitës. Kështu që kjo ishte ajo çka prodhoi. Me qënë se ju thoni është arritur qëllimi, pasi a i ka qënë sensibilizimi i eurodeputetve për situatën në Shqipëri dhe për atë që pëndodhë këtu, çfarë prisni tani pas përfundimit të këtyre 3 ditve ku ju keni informuar eurodeputetët mbi problematikat kryesore në vendin tonë, që ndesh opozita, por nga anë tjetër edhe qytetarë shqiptarë? Shiko, pritshmërit ose ndryshimin e realitetit ne do ta marrim vetëm prej shqiptarëve. Dhe kjo lidhet me votën e shqiptarëve as që diskutohet. Por ndërkombëtarët në të gjithë jetën politike shqiptare, në garantimin e shtetit ligjor, të së drejtës, luajnë një rol shumë të rëndësishëm.
kemi realizëm në këtë pjesë. Kështu që ne na kanë premtuar që do të ketë një vëmendje më të shtuar për situatën politike në Shqipëri, edhe Parlamenti Evropian, eurodeputetët mund të angazhohen në miratimin e një rezolute për të siguruar kushtet nevojshme për zgjedhjet lira dhe të ndershme në Shqipëri në ditët e ardhshme dhe në muajt e ardhshëm, në fakt. Dhe ne do kërkojmë akoma më tepër mbështetje ndaj opozitës për të realizuar qëllimin tonë final që është qeveria teknike, si kush si domosdoshëm për zgjedhje të lira dhe të ndershme, që vota e çdo shqiptare të shkojnë në destinacion, ashtu si ajo është nisur në momentin e votimit, ashtu edhe të numrohet në destinacion. Asgjë më tepër nuk kërkojmë na. Cilat janë format se si eurodeputetët mund t'ua tregojnë këtë mbështetje? Plotësimin e kërkesës kryesore tuajën që është krijimi një qeverie teknike pa Ramën kryeministër. Një prej këtyre që mund të jetë edhe realitet shumë shpejt mund të jetë miratimi një rezolute për të mbështetur krijimin e një qeverie teknike në Shqipëri dhe krijimin e kushteve për zgjedhjet lira dhe të ndershme nga ana e Parlamentit Evropian me nismën e eurodeputetëve. Kjo do mbetet për të parë se patjetër që është në situash në tagrin e tyre, në dorën e tyre, por që impakti kanë qënë premtimet, kanë qënë shumë pozitive dhe shumë mbështetëse për opozitën, shumë inkurajuese. Por të bërë pak më konkrete, zunja Dhori, cilët kanë qënë eurodeputetët me cilët ju jeni takuar, përveç që takimi me Varelej, dhe cilin ne kemi parë, në për koridore të këti institucioni, dhe nga ana tjetër... Me Kalister kanë qënë një sër eurodeputetës, të cilët i ka renditur më sakt Zoti Bardhi në impostim të fundit në rrjetin e tij social, në Facebook, dhe kanë qënë disa takime. Thash, nga disa takime të pakta në raport me ato që u realizuan të planifikuar e më herët, u shumë fishuan, sepse interesi ishte i madh në momentin që u realizua fushata sensibilizuese, pra protesta po temi nga ata. Por jo gjithë ndoshta kanë akses në internet edhe mund të lexojnë aty që poston Zoti Bardhi. Kënë nga reporterët për Shqipërinë, kënë nga Partia Popullore Europiane apo grupet parlamentare, ju keni takuar dhe po ashtu një pyetje, Zotin Beleri mundet që të takoni në këtë aksion tuajin opozitar? Zoti Beleri ka qenë me ne që ditën e parë që kemi arritur aty, na ka mbështetur, kemi realizuar një takim të gjithë së bashku, e vetëm brenda ambienteve të Parlamentit Evropian, por edhe jashtë këtyre ambienteve, kemi biseduar dhe patjetër që kemi mbështetjen e plotë të Zotit Beleri si opozitë. Ndërkohë që thash të tjerët me Kalister dhe një sër të figurat larta të rëndësishme të eurodeputetëve kanë qënë pjesë e listës së takimeve. E kuptoj, për të rikthyer tashmë tek opozita dhe mbi të gjitha tek aksioni i cili është lançuar prej disa ditësh, le të themi që prej arrestimit të deputetit Ervin Saljani, si do të vijoj ky aksion opozitar apo mosbindja civile siç preferoni ju ta cilësoni? Po, kemi protestën e radhës që është bërë publike në datën 29, do tjetë edhe ajo një formë organizimi nga ana e jo vetëm e opozitarëve, po çdo qytetar që do dojë të shpreh pakënaqësinë e tij, mos pajtimin me këtë qeveri. Po kështu në vazhdimësi, do të ketë aksion në parlament, do të ketë aksion jashtë parlamentit. Por të gjitha vendime do jenë të marra hapas hapi, sepse ne gjithmonë realizojmë mbledhjet grupit parlamentar, konsultime dhe varësi të çdo lloj situate, realiteti politik në Shqipëri do të bëhen dhe hapat e radhës. Por më e afërta është protesta e datës 29. Dua të ndalemi pak edhe tek një analizë, le të themi, e shpejt e vetë Partisë Demokratike dhe se ku ndodhet kjo forcë politike. Kemi një kryetar arrest të shtëpie, siç është Zoti Berisha në këtë rast, nga ana tjetër kemi ish presidentin Ilir Meta në arrest në Burg. Çfarë i duhet tashmë opozitës të zbresë në terren dhe të përballet me fushatën për zgjedhjet e ardhshme? Ne kemi zbritur në teren, që prej fillimit të këtij sesioni parlamentar jemi në teren, janë caktuar, janë zbardhur emrat e drejtuesve të qarqeve, kështu që jemi duke organizuar strukturat dhe jemi duke vazhduar me fushatën në teren, ndërkohë dhe organizimin në teren, ndërkohë që e ndërthur kjo edhe me pjesën e aksionit opozitar, sepse nuk mundet asesi të mbyllim sytë për para pa drejtësive, siç është ajo e kolegut Saljani, siç është ajo e hedhjes nerë të vendimit të gjykatës kushtetore
shqetuese në fundin e sesionit kaluar, kur Rama e mbrojti pas një asnjë lloj droje Olta Gjatshkun duke kërkuar mendimin e Venecias Elisa Spiropale, ndërkohë që të njëjtin standard nuk e ndoqi për shembull për ligjin për studentët e mjekësisë, ku kushtetuesja e shpalli antikushtetues dhe nuk e dërgoi këtë në Venecia për të marrë mendim dytë. Pra, e kishte qartë vetë qeveria, parlamenti, deputetët se çfarë duhet bënë, flas ato të shumicës. Pra, si thua, jemi në një sistem ku është shkelmuar rregulloria, kushtetuta, ku është shkelmuar çdo ligj dhe normë dhe rregull i funksionimit të institucioneve dhe sidomos parlamentit që është detentu i demokratisë. Dakor, sistemi, por si mendon ta ndryshojë këtë opozita, sepse ne kemi parë që edhe protestat nuk kanë rezultuar efikase në arritjen e qëllimeve të opozitës? Protestat kanë qenë shumë efikase në arritjen e qëllimeve të tyre dhe të opozitës që ka dashur të arrijë me atë protestave tash realiteti do të ndryshohet vetëm me votën e shqiptarëve dhe do jenë shqiptarët ato që do ndryshojnë. Për këtë arsye, pra për të siguruar garanci që çdo votë të shkojë në destinacion që të mos transformohet rrugës pavarësisht presioneve që bën krimi organizuar banda të cilat ne jemi gjithë dëshmitar që janë terren me aktivistë me patronazhistë, mënyra nga më të ndryshmet që kontrollojnë votën e shqiptarëve, por spaku në momentin që kjo votë hyn në kutinë e votimit, të mos deformohet rrugës, të mos i bëhet presion apo të mos kemi fenomenin masiv të shitblerjes votës, edhe pse tentativat jam e sigurt që janë duke vazhduar dhe që do të vazhdojnë, se nuk tërhiqet nga kjo gjë qeveria dhe Edi Rama, por si garanci vetme ne do të kërkojmë dhe garancinë më të mirë që mund t'i ofrojmë qytetarëve është qeveria teknike. Prandaj ne kemi kërkuar edhe mbështetjen e ndërkombëtarëve për këtë gjë, edhe suportin e qytetarëve në Shqipëri, se këta të fundit do jenë ata që do të bëjnë ndryshimin e vërtet, askush tjetër. E kuptoj, unë ju falenderoj zonja Dori për të bisedën e cilën ne kemi realizuar së bashku. Shtekën e si, falenderit juve.